Nesër edhe njerë, si që thash, pavarësisht se është viti 18 që organizojnë karnavalet përveç 94-95 dhe u bënë shkëputje e madhe, në vitin 2008 startoi përsëri festivali ndërkombëtar i karnavaleve, për herë të parë në 2008 dhe si vjet kemi edicionin e 16. Ky edicion është në vazhdimin e të gjithë sukseseve të tjera dhe të gjithë karnavaleve të tjera që janë bërë në qytetin tonë dhe tashme karnavali është festa më e bukur e qytetit tonë pas festës së birrës, kështu mendoj unë. Një nga festat. Në fakt duhet i themi Florës edhe Florit edhe Gretës në fakt që nuk do jemi vetëm korçar, më duket doketë tuaj. Po po, ka edhe grupe tuaja. Presim të vinë më shumë, por Serbia dhe Greqia e kanë konfirmuar që do të jenë pjesë e karnavalit tonë. Kemi rreth 24 grupe që marrin pjesë në të gjithë karnavali, 24 grupe, dhe shpresojmë që të marë pjesë i gjithë qyteti, sepse ne kemë bërthirje, si gjithmonë që të gjithë kërkojnë maska dhe veshje për të veshur karnaval, po dikush i stisë edhe vetë dhe shkonë në për qytet, dhe me traditën e vjetër që kemi pasur dikur, që në kohët e viteve 1900 e ca, që kanë qenë karnavalet e Korçës një pjesë shumë e bukur, por me grupe të ndryshme artistike, dhe ku burat visheshin gra dhe grat visheshin bura. Dhe kjo ishte kontrapunkti i të gjithë karnavalit, por nuk duhet të haruar, është një gjë significative e qytetit tonë. A është zgjedhur ndonjëherë për shkak të Vaska? E krye qyteti karnavaleve. Vaska është ka zgjedhur ndonjëherë të vishet si grua në ndonjë nga karnavalet? Me veshjet e tyre të lëkurve dhe me zilet e mëdha që të ngacmon Flori, a ka zgjedhur ndonjëherë Vaska të vishet si grua në ndonjë nga karnavalet? Themër jo, po nuk kam lënë personazh mashkull pa veshur. Si vjet kam një personazh tjetër, nuk do jem ky që jam sot. Kush do jesh? Sepse kjo është një si veshje ceremoniale. Shpresoj që të jetë i bukur. Cili do jesh? Na i drego. Do të jem Elvis Presley. Elvis Presley. Ti do të shkoj, kalba. E dua sepse dhe e dashuroj edhe nga ana e muzikës e nga të gjitha gjërat që e dua më shumë nga tëra.